si agjeron dëgjimi. Falënderimet i takojnë Allahut të Madhërisëm, ndërsa përshëndetjet dhe selamet tona janë mbi profetin Muhammed Mustafa, mbi familjen dhe shokët e tij dhe mbi gjithë ata që pasuan gjurmët e tij. Allahu i Madhërisëm në një ajet thotë: Dëgjimi, shikimi dhe zemra, të gjitha do të jenë ndaj tij përgjegjës. Të dëgjuarit është përgjegjësi nga ana e Allahut të Madhërisëm, për cilën do të pyetet njeriu në ditën e gjykimit. Andaj të devotshmit janë ata që dëgjuan atë që ishte më e mira dhe e pasuan atë. E mirë për ata që dëgjojnë atë që është ndaluar dhe privojnë dëgjimin e tyre nga ajo që është më e mira. Dëgjimi agjeron nga ajo që është ndaluar dhe nga fjalët e kota, nga sharjet dhe fyrjet, ndërsa të devotshmit kishin agjerim shumë madhor, sepse ata gjatë dhe jashtë Ramazanit ruanin dëgjimin e tyre nga e gjitha jo që hidhëronte Allahun e Madhërisëm dhe ishte ndaluar. Shumë prej njerëzve kanë shkatruar mirësitë që u ka dhënë Allahu i Madhërisëm, duke i furnizuar ata me organe dhe me gjymtyrë të shëndosha, por që ata i shkatruan ato nga pakujdesia e tyre. Në lidhje me këtë, Allahu i Madhërisëm thotë: Ne krijuam shumë nga xhinët e njerëzit për xhehenem. Ata kanë zemra që me to nuk kuptojnë, ata kanë sy që me ta nuk shohin, dhe ata kanë vesh që me ta nuk dëgjojnë. Ata janë si kafshët, madje edhe më të humbur. Të tillët janë ata të marrët. Po, ata kanë vesh dhe kanë shqisa të dëgjimit, por nuk e dëgjojnë zërin e këshillës, zërin e thirrjes dhe së vërtetës. Dëgjimi i shumë prej njerëzve është plotësisht sikurse dëgjimi i kafshëve, që nuk mendojnë, nuk logjikojnë dhe nuk meditojnë atë që dëgjojnë. Andaj edhe dëgjimi i tyre nuk ka ndonjë dobi e as që ka ndonjë përfitim. Në lidhje me këtë, Allahu i Madhërisëm thotë: Apo ndoshta llogarit se ata dëgjojnë apo mendojnë? Kurse si, ata janë sikurse kafshët, e që ndoshta janë edhe më të humbur. Ka prej njerëzve që kanë mbushur të dëgjuarit e tyre me muzikë të ndaluar, me fjalë të kota, me sharje dhe fyrje, duke e privuar atë nga Kurani, nga fjala e Allahut të Madhërisëm, nga kjo retorikë profetike dhe fjalë të dobishme. Njeriu, e në veçanti besimtarët, duhet të kenë kujdes që të dëgjojnë Kur'an, pasi dëgjimi i Kur'anit i mbush zemrën me dritë, me qetësi, me kënaqësi dhe me vendosmëri ndaj Allahut të Madhërisëm. E po ashtu bën edhe ruajtjen e dëgjimit, pasi e skalit atë që të jetë i mbrojtur nga dëgjimi diçkaje që është në kundërshtim me kënaqësinë e Allahut të Madhërisëm. Po ashtu dëgjimi i Kur'anit të mbush me dije dhe me urtësi nga Allahu i Madhërisëm, e në të njëjtën kohë të largon nga rrugët e këqija, nga cytjet e djallit dhe nga mendimet e kota. Ushqimi i dëgjimit duhet të jetë fjala e mirë, mësimet e dobishme, këshillat e urta, edukata e bukur dhe gjithçka që është ndihmëtar për të arritur kënaqësinë e Allahut të Madhërisëm. O dëgjim, asnjëherë mos dëgjo veç fjalën e mirë, se dëgjimi i mëkatit është mëkat edhe për ty. Nga Ebu Hatim, me një zinxhir të mirë transmetimi, është transmetuar se profeti, paqja e Allahut qoftë me të, një herë kaloi pranë një të moshuar në Medinë dhe dëgjoi teksa po lexonte duke qarë. Atë erdhi ty lajmi për belan që kaplon Kiametin. Profeti, paqja e Allahut qoftë me të, u ndal dhe po e dëgjon këtë të moshuar se si lexonte dhe qante, ndërsa ai, paqja e Allahut qoftë me të, thoshte: Po, më ka ardhur mua lajmi. Po, më ka ardhur mua lajmi. Po ashtu kemi ajetin tjetër kuranor ku Allahu i Madhërisëm lavdron ata që dëgjojnë me vëmendje dhe pasojnë atë që dëgjojnë, e ndër të tjera thotë: E nëse ata dëgjojnë atë që i është shpallur të dërguarit, do të shohësh sytë tyre të mbushur me lotë prej asaj që e njohën nga e vërteta.
Ata përfituan në formën më të mirë të mundshme nga të dëgjuarit e tyre dhe mësuan dobit më të mira të mundshme nga ajo që dëgjuan. Dëgjimi i agjëruesve është i përkushtuar të dëgjojë vetëm atë që është e dobishme dhe e ndershme, ndërsa dëgjimi i jo agjëruesve është i përkushtuar të dëgjojë atë që është e dëmshme dhe e pandershme. Mos dëgjo vetëm se të sinqertën, nga që ajo të shpëton nga të kotat. Dëgjimi është dritare e dijes më të mirë. Ajo dëgjon atë që ju lexua. Nëse besimtari ja lejon vetes të dëgjojë atë që është ndaluar, atëherë do të prish qetësinë e zemrës, do të shkatërrojë kopshtet e njohurive dhe do të turbullojë vendosmërinë e ndërgjegjes. Shiko këto dy grupe, këto dy lloje dhe këto dy vese që i ka përshkruar Allahu i Madhërisëm në një ajet ku thotë: E kur zbret ndonjë sure, si prej atyre që thonë, cilit prej jush ja shtoi kjo besimin? Sa u përket atyre që besuan, atyre u shtohet besimi dhe gëzohen për të. E sa u përket atyre që kanë sëmundje në zemrat e tyre, ajo, zbritje e surës, ndytësi së tyre u shton ndytësi dhe ata vdesin si jo besimtar. Dëgjimi i së vërtetës e ndihmon zemrën të jetë vendosur në të vërtetën dhe të mos ketë luhatje prej saj. Ndërsa dëgjimi i së kotës e shpije zemrën në degenerim, në mosbesim dhe në trillime. Prej obligimeve të besimtarit është që ta falenderojë Allahun e Madhërisëm për dhuntinë e dëgjimit që i ka dhënë dhe ta ruajë atë duke i mundësuar të dëgjojë sa më shumë Kur'an, mësime të dobishme dhe këshilla përfituese. Gjithashtu duhet që ta ruaj dëgjimin e tij nga muzika, nga fjalët e kota, nga degenerimet dhe nga çdo gjë që e largon prej rrugës së Allahut të Madhërisëm. Në një ajet tjetër në Kur'an, Allahu i Madhërisëm përshkruan robrit e tij të ndershëm në këtë mënyrë: E nëse kalojnë pranë të kotës, kalojnë me shpejtësi. Ndërsa në një ajet tjetër thotë: E nëse dëgjojnë të kotën, e kundërshtojnë atë dhe thonë: Ne kemi punët tona e ju punët tuaja. Paqja qoftë për juve se nuk pasojmë ignorantët. Allahu i Madhërisëm na bëft prej atyre që dëgjojnë atë që është dobishme dhe e pasojnë më të mirën prej asaj që dëgjojnë.